Një grup përfaqësuesish nga qeveria kanë bërritur në fshatin Rasek të Postribës për të verifikuar situatën në teren lidhur me aktivitetin që kryen firma Gurore, ndaj së cilës banorët e zonës protestuan dy ditë më parë. I pranishëm ishte edhe ambientalisti Sazanguri, i cili është shprehur në mbështetje të banorëve. Koordinatorja bashkëqeverisjes Mandeta Minxhozi u shpreh se Ministria e Mjedisit, e cila ka dhënë lejen përkatëse, do të kryej edhe një herë verifikimin e kontratës së firmës për të parë nëse i ka zbatuar apo jo pikat e lejes së shfrytëzimit. Ka reaguar me shkresë zyrtare e Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjetikës, e cila ka kërkuar verifikime në teren si pas ankesës që kanë bërë banorët. Pastaj është vënë në lëvizje platforma e bashkëqeverisjes, ku po ndiqet me përparësi nga koordinatorët për të ndërmarrë një koordinim ndërinstitucional, dhe është në vijushmëri gjithë procedura dhe po verifikohet edhe nga portali platforma e bashkëqeverisjes sipas ankesës që keni adresuar ju të banorët e Postribës në lidhje me elementët e ankesës. Ktu ka një leje minerare për lidhje me subjektin privat që juve keni ndërmarrë ankesën dhe gjithë problematikat. Kur çdo leja mjedisore ka disa kushte që duhet plotësohen në lidhje me elementët mjedisorë, të gjithë këto komponente do verifikohen. Nuk është e vërtetë që nuk është reaguar nga institucionet, pasi në ditën e premte kemi organizuar një takim ndërinstitucional ku kanë qenë përfaqësuesët e Postribës, Urdhroni, Zotria, ka qenë Sazanguri po ashtu përfaqësues në takim. Ndërsa Mehmet Hasalami, drejtori minierave, u shpreh se ankesat e banorëve do të merren parasysh. Se ne nuk mund bëjmë ata, kanë ndemi për ta vlerësuar, për ta siguruar, një minutë, për ta vlerësuar realisht. Këtu do të vinë një përfaqësi, sepse kështu që siç e keni, do vinë një përfaqësi, ti shohim një nga një problemet dhe çështjet, do t'i analizojmë saksisht dhe hollësisht, me objektivitet, të gjitha strukturat që janë përgjese për këtë punë janë këtu prezent, dhe pastaj do t'u japim konkluzionet respektive për të gjithë. Ambientalisti Sazanguri u njoh nga afër me katastrofën natyrore. Ai u shpreh se Ministria e Mjedisit duhet të rishikojë lejen, pasi sipas tij kjo Gurore do të shkatërrojë jetën e banorëve. Është i rrallë dhe është zona mezetare, e pikërisht kjo që jep një proporcion të sakt të ozonit si në përqindjen e tij në ujë dhe në ajër. Dhe këto janë zona kurative, këto mund të jenë spitale shëndetësore për gjithë Evropën. Këto janë spitale natyrore dhe atë ta kthesh në minjera, me batipal, me zhurma, me ndotje ujë, derdhje nafte, derdhje gurësh në lumin e pishëm dhe lumin bujësor. Dhe shikoni vetë, dashur gazetar, që juve pa ju s'kemi ç'a bëjmë ti, se ju e shufishoni lajmin e mirë, shikoni vetë se si kanali bujësor është i bllokuar. Ndërkohë, gjatë kësaj të hëne ka reaguar edhe administratori i kompanisë NGA Grup SHPK, Aleksandër Shytani, bashkëpunëtor me firmën Babasi që ka dhe Guroren, duke thënë se kompania ka leje shfrytëzimi 25 vjeçare dhe sipas tij, punimet nuk ndikojnë me furnizimin në ujë të pishëm. Unë jam Aleksandër Shytani, jam administratori i kompanisë NGA Grup SHPK. Për sa i përket dokumentacionit, disponojmë gjithë dokumentacionin e nevojshëm për shfrytëzimin e gëlsirorit mërmërizuar. Lejet e shfrytëzimit janë 25 vjeçare. Dhe për sa i përket lejes shfrytëzimit, ne shfrytëzojmë në atë zonë pa përdorur lan plasëse, shfrytëzojmë në atë zonë sipas rregullave të shtetit shqiptar, sipas legjislacionit në fuqi. Pra, dhe për sa i përket shqetësimit banorëve, si pretendojnë, si ne krijojmë zhurma, realisht aty punohet me mjetet modernizume, ku nuk ka zhurma dhe nuk ka pluhën. Nga aty ku ne ushtrojmë aktivitetin, pra ku bëhet përpunimi i mërmerit, dhe vendburimi i ujit ndodhet 2 km larg prej aty ku ushtrojmë aktivitetin. Nuk është kompetencë e jona, si të shofim ujësielsin. Dy ditë më parë, banorët e Postribës kanë zhvilluar një protest, pasi sipas tyre firma Gurore po dëmton ujin e pishëm për të gjithë zonën dhe të gjitha burimet natyrore.